Ça thua? U sakrifiku trahanaja 1500 lek. Lam, lam, tashi. Lali, ishte turp po të them, po të lutem. Po si ishte? Ishte tmerr. Si si ishte? Ja, këto janë gabime që Eranta bën shtyp dy herë? Tre. Tre. Një herë. Tashi, u Një bë- herë. e shtype një Zot herë. dje se të kishin ato. Jo, do më thënë e do tre herë gjithsej. Po. Okej. Ishte turp. Kushdo që ka bo shaka me atë lloj gjoje. Di që është kjo punë? Mund të shife tani qa ke ti gërë hiq. Hiq, ja. Sa si gjomë se kena ble po të njëjta gjona, njësoj. Kemi blerë njësoj, edhe të ham për njësoj. Ne ndahemi, po të doni tash. Në këtë moment, Lozi. Po, tani që marrun Lozi, gjona. ne bëjmë një lojë. E kupton? No. Ne bëjmë një lojë, pse jo? Pse jo? Lojë, lojë me mirë kuptim. Pa mirë kuptim. E kupton? Do me thënë. thënë. Ç'ke? Qa po boti Ylli, qa është kjo? Kjo është një Boris Blue? Lecka të lagura. Kjo është një gjë shumë e rëndë drag. Eli. E ba, mora atë E bërë nga duart e Yll Dreshaj. Jo, nuk e mora se se maj men ku e lash më plak. Po kam ndru pantallonat pra. Apo dalim jashtë, apo? Se ke ngrënë makarona. Hajde. Kupton tash ti? Kjo E, këto feta, janë, këto janë për kështu, a? Për lavastovilje. Po, po, pa tjetër. Ato duhen bërë në një moment kur s'do me drek pa në njeri mojë. me sy, ka punë me bërë. Jo, jo, drek si doni, po unë jam i gatshëm me ndihmu. Këtë e kom pastru living Të lumshin me duart, llap. të kam ndjekur nga afër, të kam monitoruar dhe jam ndjerë shumë krenar për mënyrën se si ti Menaxhoj veten time në radhë parë. e kupton? Po mua më merret fryma, si do ja bëjmë? Të dalim jashtë. Nuk më interes, për jashtë është një avull që vjen kështu. Po, ku do e pish? Atëherë ku Po do e për pim, jashtë se do na e duhet pim, se cigare. do e pim cigare, një avull Po tjetër. s'kemi çakmak, o Yllo, na gje, na merrni çakmakun. Për pesë nuk Ti ka ke yll çakmak. çakmak. Ke gjejmë, e gjejmë. Ja, se do ta gjej unë Po ta tashmë. doje Linara e Eli gjen ka në dy sekondë. copa i ka. Po. Se ka Po do është eksperiencë Elinara pune. e gjanë që thot Po ja desh klienti, kjo kthen botën për mys. Thjesht nuk jemi klienta. Ua, edhe tonte Prandaj nuk Andrea punon. sheqer që këtu. Ha? Pas ka marru dhe sheqeri, më. Që ke atë ndohë? Harrova. Tash një, dy, tre feta. Ti stai sbagliando chi l'ha visto non è. Tarararam. Francesca non ha mai chiesto di più. Chi sta sbagliando, son certo sei tu. Perché... Yes, yes. Qui. Përshëndetje, si kaluat mirë? Si jeni? Ne me 103 jeni ju? E shtatëshit. A, me gjashtën. Me gjashtën apo shtatën? Shtatë. Numër Se 7, na peron 7. gatrove qëta. Ne jemi të 2 pa pesa. Dy pa pesë. A, pas keni tani jo, i keni shpejt. Po, e kemi edhe prandaj jemi këtu ke stacioni i mbyllur. Po, po neve, ja po Ju me presim. keni kohë, e kupton. Më vjen mirë që ju pash. Edhe unë të fala. Ne ty. Shala Kënaqësi. shifemi. Të fala të gjithëve andej. Edhe ju. Faleminderit. Jemi me ekipin e punës, po shkojmë me shërbim. E kupton? Po. Urdho? Ju paguajnë mirë? Po bere qaves. Bere qatë pesë, Na mirë. morën telefon se janë prish sa kështu makinat barit edhe erdhëm tham Shumë. Po është pushim tani. Është ditë e diel, unë se dia. She's got tomorrow. Puna. All that Po e bëjmë një herë pa lek dhe pastaj shohim sa lek kemi bo. E, shumë mirë. Një njerë thujnë, kot puno, kot mos ri. Sa e bukur, e? S'i ka ra gjithëve ky shans, e kupton? Ka ca që janë për qef, ikin në plazh, ca ikin në punë. Ca luajnë futboll. Elinara, ç'kemi? Po rehat veni. Rehat veni. Apo sa kohë kisha parë. Më thot këtë shprehje. O, Zot, faleminderit. Na jep durim. Ha, urdhë. Na jep durim. Se më tha Vesa më Nuk e kishin dua një durimin, dua shpëtimin. E, mora vesh. Nuk do mu. A në që tha Vesa atë natë, për ta kam vënë emrin durim. Po, pra, po. Po, dur. Edhe mu kështu ma vunë emrin shumë kohë përpara. Se të vija. Durim. E, durim, thash, unë duroj, unë s'duroj. Do ti që duroj, që ç'ke me te. Jo, vetëm që duron. Ore, Edhe që janë ato? mbi ngarkon të tjerët. Që po, që ka atje te? Janë ato. Kush? Andrea. Ë, Andueli dhe Esteri. Esteri me Esteri këtu. është. Ua, e, është Andrea Ja, dhe kush Andueli. Esteri? Ester, këtu që ke moj? Se kanë marrë me vete. Mendova Isha të që fol me ishte Elin. Atje, au! E thyve shpirti? Ja, po vetë. Pakës kjo u lagë. Do një tjetër. Po pa tjetër. Po Pa kjo nuk tjetër do apo hidhet. Me tjetër. Po. Ua, hapa dollapa, kush është fshehur brapa, unë sy ti hapa dhe cigaren e kapa. Faleminderit. Rash, pash. Makiazh, E, vap korriku, a, nuk është vap qeshori. Vap gushti më re fakt, për qeshori as korrekt. 15 korriku që është piku i Çdo verës. vit, që kur kom lind, çdo vit i njëjti muhabet bëhet. Jo, më s'ka qenë kaq në qeshor Çdo kaq vit i vap, njëjti po lëre muhabet, e tani. maj mend mu ka bo kështu si refren, domethënë, sa herë që plas në i vap, s'ka qenë vjet kështu. Jo, jo, S'ka qenë par po vjet jo më se kështu. nuk ka qenë dikur kaq vap që në qeshor. Prandaj shkonin ca Vapa njerëzit, fillot e qënuar, më lale, ç'a flet? po mi pra, jo ajo vapa madhe, prandaj ca njerëz kanë qef qeshori dhe Marsi, shtatori. Prilli, ajo dita verë, vetëm si vjet dita verës ka qenë me shi. Hera parë në jetën time që e mbaj mend ditën e verës me shi, që e kam përjetuar. Ta harroni tani shiun. Tash i shike zora. Po baby baby bala bala. Hodha grebin zona njale. E di këtë këngë? Jo. Po baby baby bala bala. Hodha grebin zona njale. Po, po. Ja. Shumë e bukur. Se pas në në dëgjuar. Si mos me flajt njeri natën, a që shpo na merr gjumi ditën. Po të zë, tani është nga vapa. Nuk është që vjen gjumë. Thjesht Është Po, prej gjendja vapë. psikologjike e rënduar. Po, E kupton? Njeriu është i rënduar psiko tani kur je në lëvizje në qytet ti dele, pi një kafe, shkon shikon një gjë. Habitesh, ikën. po. Do të thënë bën kja këtë aktivitetin tënd. Ke Ikën dita surprizë. se merr vesh se si ti ikën Ke, dita. ke dinamik tjetër. Po mram ti erdhe pak më vonë, po fillum të tregoj histori me Randin, me kështu historia aeroportesh, histori skish. Ua. Sa kemi qesh. Unë ato aeroportet i kam pak kështu, se se më ndodh gjithmonë çdo gjë kur udhtoj. Më ndodh ndonjë gjë kështu. A ti si Vesa? Më, Identik. o s'vjen avioni, o ka shumë njerëz. Ajo ndodh gjithmonë kur e ke më shumë qejf. Një gjë dhe Qa kur e kemi shumë qef, më, Shiko. unë më ka zënë të merri me udhtu. mos u thot. Unë s'e duroj dot pritjen për aeroportin. Isha kënaqem ku për. Isha tranzit. Jo, jo, ato kontrollet, gjona, ato, e pritja. Ato kontrollet edhe. Edhe unë s'kisha mujtë, sikur Elinara, me prit nëpër aeroporta. O, bo, bo, i kam. Prandaj them më mirë me makinë. Çka ka bo ai 11 shtatori për gjithë botën i ka ndru komplet sigurinë e gjithçka e. Ja, unë s'kisha mujtë, për shembull me hypë në aeroport Prishtinës, qëtash. Po s'na trajtojnë. E tani me shku në aeroport tjetër me prit 5-6 orë në aeroplanin tjetër, kurrë s'muj. Po. Ja, s'muj. Po, do mundër se s'ke ça bo, bo. Shumë pritoj me prit. Nga keqa. S'ke ça bo, po do rrisha. Po, me pas edhe dikon me veti, që për shembull pret në filan ven, në filan ven je tu prit një aeroplan tjetër që vjen për 4-5 orë, po, me pas edhe dikon me veti me dal me shëtit qatë qytet ku jam, ose me njoftë, ose po, ato po. Kushtet janë gjithë aeroportet, po kuptoj, me laptop me vete, knaqe, shef një film, një gjë, kuptoj, po të paktën, po vetëm ajo Ja, vetë veteu zhurmë kur kur e kisha nisë isha mu. Isha tranzit. Ajo pritja. Jo, nuk ka e kam edhe vende ato. kështu të veçanta. Po s'ishte faji. Po. Do me thënë ishte për faj të, kishte vetëm 25 minuta kohë. Në procedura, gjithë. Vrapo, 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 më kur arrita aty, tha, thanë ato është mbyllur. Fillova unë, po 25 minuta kam vrapuar. E ti kua? I kua? Ja, më, më s'u shqetëso, më, më, më sigurisht, më morën në hotel aty në aeroport. Pastaj edhe të nesërmen e rregulluan, si s'e faji im, e kupton? Ishte pamundur të arrije aeroportin më. Që është e keqe kur. 25 minuta, po nuk janë aeroporte si në Tiranë që... Unë po them ja tregova Randi dje historinë me 25 minuta tu vrapu Vesa, unë mrapa Vesës me 7 valixhe. Që ti zjame që jeton në Basel. Po them, keq trajtim më po them, po s'ma di njeri. Ajo qeshte me lodhe, a, u rrëzova, qa, edhe pra tu ngrejt, se unë e kam po rrëzova, çohem për një sekond. Lot, a, nuk ne të shatë, Në aeroport është e keqe kur ta ndrojnë gate-in edhe ti s'e Po, dëgjon. edhe se, se, se ke Sa herë nga ndodh, unë ulem atje ke gate-i edhe rri. Me kuptoti, o mor në gjë për të pi, o në gjë hap kompjuterin. Ku edhe gjithë më zhyt atje. Unë ku kesh që tash? Se ti e merr lento, lento. Çfarë është? Në në asnjë. Oh. Ama ti kënaqesh se ti të merr gjumi që aty për që aty. Po, e kap nga njerëzit Se është që i qetë vinë. shumë. Kur s'ka njerëz, kur s'ka njerëz mas ne, aty Unë po se pata ekranin, Aty e- ballë. Së më rri shpia. Jo, Ta unë shohësh, shikoj ta qitë shohësh, herë ato. Ta gjesh Prandaj ku po qëllon. them, po Kudo se që pata po, po, përballë, E pash gate-i ekran. 11 ajo qëllon. Shikoj 40 gjithmonë apo. sigurohem. Që unë kur kesh në Zvicër, ë, tezja jeton në Basel edhe tash ti këshyra për Basel, po e, bilet direkt nuk pat. Se unë këshyra sonte për shembull në ora 9 natës, për nesër këshysha paradite, edhe i shumë vonë. Mi qitë ke vetëm linja jo direkte. Ë, ma qitë ke për shembull me 2 ndalesa ose 3 ndalesa, po bileta ishte shumë e lirë. Për shembull ishte 80 euro me 2 ndalesa, në fakt me 4 ndalesa 80 euro, tjerat ishin pak ma të shtrajta. Ë, thash jo, thash benzeri, thash direkt thash për Cyrih. Për Cyrih i bike kësaj një orë me ardhë me marrë larg pi Bazelit, një orë e diçka. A më beson që në Cyrih kur jam shku se Cyrih jo aeroportin super të madh, ma të madhin në Zvicër, edhe Kush do ujë? kur jam futur në aeroport Cyrihut, Spring. o ardhë tezja, ajo s'më ka gjetë. Po, na merr Unë jam me fut një, dika të lutem. tjetër, ajo u fut Vetëm dika më i tjetër. shpejti. Do më thonë një orë e 20 minuta jemi sill në për aeroport të më lyp të e lyp, të më lyp të e lyp. Do më thonë edhe ajo që jeton në Zvicër, që i ka ardhur në Cyrih, s'kemi mujt me gjetë njëri tjetrën. Qaq aeroport i madh. Kur sa vaj. Ko. Edhe po fati ke rënë se këqysha me nxjerr biletin direkt, më del ke dikun uh, 400 e diçka. Kur e nxjerra një shkuse e një ardhse, më ra 340 euro, shumë lirë. Tre, tre merë, se Ma lirë se direkt. Unë ashtu i marr, unë nuk luj kur nga që iki inter kështu jashtë kontinentit. Asnjëherë s'luj me s'marr me të njëjtën kompani si tush si që po themi. Po. Prej me X kompani edhe vjen me atë deri Faleminderit shumë Elina. se ato dalin Po, merr më ti, se unë kam Jo, jo, mu ma merr. e kot, merre se unë Marrë s'du. dhe një, prandaj Ja, se Jo, ja jo. marr, ja marr yllit se Më fal, Ran. S'ka problem. Qashtu Po është, dalin më ma lirë. ma lirë. Se mrena për mrena është gjë tjetër. Qa not, varet nga aeroportet. Kur janë aeroportet mëdhoja, është Po unë bileta më s'mujsha, lirë. unë s'mujsha, unë nuk mujsha me nxjerr direkt, se unë nanën e kisha në Zvicër. Sa ajo se dike që unë udhtoj, udhtoj si sot. Te dera e frigoriferit. Se na e nxjerrëm një bilet sikur sot më udhtu, e mu më dul një punë dhe e djega biletën. Nona nuk e djegu se shkoj për Zvicër. Tani unë e gënjeva ata, thash unë s'muj më ardh, thash u idhnu, tani unë shkova surprizë big ujit, po mu më dashke me nxjerr se ajo e kish sikur mas 4 ditë më kthy në Kosovë. E unë unë dojsha me nxjerr kthyesen me ton, njëjtin aeroplan, njëjtën ulëse. Po, po. Edhe që ata, krejt që ata më Njëjtë ka bo. dalë. Po njëjtë më ka dalë, po. Po që edhe është problem se për shembull ti kur t'jepsh uh, pasoshën, po mendoj dokumentin asaj, edhe je vet, ai qet me dikon ty n'ulëse. Ti kur ti merr dy pasosha, për shembull unë e Basta, jemi shok të udhtu, pi marrim dy pasosha t'jepim, ajo ta bën bashk venin. U tu çka që nuk na e bën as venin bashk, se theke s'ka ven. Tani ma në fund e gjetën një ven. Po veni, mjafton të jesh me një avion, se pastaj ato i bo check-ini. Po te check-ini po tham, po. Kur check-on, po ishe bashk, e bo. Po. Oh. Check-ini, pse duhet me bo check-ini në aeroport? Check-ini me bo online gjithmonë. Uh, check-inin online uh, mu nuk më bo. Se provova me bo check-inin online, shkova në eltë më kthyn. Tha se ke bo, kisha pas harru me prek e, një Kemi pull dhe atë gjelbër. gjysmë kishin. Më fal. Jo, Si s'ka thua, problem, s'ka pastaj gjë, më bëjmë dhe qik ma. Jem mësu pastaj, jem mësu. Dhe. Po se po mundohem të ndihmoj në krahun tjetër. Okej. E, unë do me thënë check-inin provova me bo edhe ma qiti check-in se e bona edhe shkova hina nelt, ja tregova e, pasoshën, gjanat, krejt. E, jo, pak kur shkova me bo të kontrolla, më kthyn. Më kthyn se se kom bo e, një gjelbërt, nuk di çka isha ajo check-in online me bo gjelbër, se mu s'm kish rast, se unë e paguva ekstra për me bo check-in online. Po do të kem me pagu ekstra, jo? Me online, Po, më lirë u bo. qysh më lirë? Është më lirë me bo check-in online. Really? Ja. Po pa tjetër. Unë kom me nofë qysh ma shtrajt. Jo, Jo, jo. jo, online është gjithmonë më e lirë sepse Online i heq ke të sakta ato. heq një punë fizike normalisht. Okej. Jo, atëherë prap i bjen, jo, pe i bjen, e, kom pagu ekstra dhe një kufer tjetër. Se kom pas dy kufera, një dorës. Po, okej. Po, dy kufera, një dorës, edhe kur më rriva unë në Zvicër, se ish hera parë që shkisha te tezja. Edhe e ke pa kur është një i entuziazmuar, kur më rrina atje, i thash tezës, thash paguva, thash ekstra për check-in. Tha, jo teze, tha pse, tha, që pse ki dy kufera, tha një ndorë. Thash se di, thash se ish hera parë që u thesha për Zvicër, se për Gjermani më ka ra. Edhe thash ti kur më rriva atje, e pava aty biletën krejt, kisha pagu ekstra 20 kg. 20 kg. Po, se 20 e ki free. Plus edhe 4 e ki nel bagazh. Varet nga 3, 4. Qysh, Mund të ketë unë e kom pas 7 këto nel. Bag bagazh. Po, ka ato kufirin i bjen që e kom pagu ekstra. Po, kur bë ato udhëtimet 16 orëshe, që kënaqesh sheh filma, gjë. Dreka, darka, shishe verë, qa, s'ta lejnë shishen aty normalisht, po sa herë që ke nevojë, verë. Edhe që të bësh në aeroplan, vetëm për të fjetë gjumë. Se qa të bësh, se ku, ke një zgjidhje tjetër. Prandaj unë Apo me me u makina gjujt. shumë bukur të udhtosh me orë të gjata. Po të kuptoj Ama unë nuk e pëlqej. Unë se pëlqej, Elina. Varet me kë udhëton. Po mirë, dakord jam. E pra, varet. Ja, unë se pëlqej. Vetëm 16 orë, vetëm me... Kur je sipër oqeanit, e, s'ke zgjidhje tjetër fare, se bëhesh si ai Tom Hanks. Po, tamam. Ja, unë udhëtimet e gjata me kerr ma shumë se 4 orë s'muj. Më bëhet bajat. Jo, unë... Nashta më kom me qef persona kur je me dur, po. Njerëzit e dur, Po. ec ndalo, Po, dhe i ajo është. prenoton që Gjithë përpara, Diferencat bëhen Të njerëzit. me te Po. njerëzit. kalon me muzikë, rrugë me gjatë, ka rrugë argëtim, me... Ka Po, a më Kalon beson bukur. një sen që për shembull unë kur udhëtosha me autobus për Mpej, Albumi muzikor. e rand, më bike për shembull me naj ë, Madje ajo është pjesa më e bukur e që se kisha pa me sa vite. Edhe unë veç ulsha nuk e njofsha kush është edhe bike llafi qështu kush je tek je, djali ku je. A më beson që rruga Pej, Prishtinë Pej është 1 orë 20 minuta. Maksimumi 20, minimumi 1 orë 10 minuta. Besom që veç kur kum pa veten Pej. S'është muhabeti, më varet qysh inkuadrohesh muhabet, për çka flet. Surpriza, që... Po, po. Pjesën tjetër në një sërë që është... Jo, po, kur kalon në diell direkt, që çohen gjithë nga gjumi, çohen po. gjithë nga, nga, po. nga ulëset duke bo ecje, kështu gjimnastike, ose tash, ça s'më kam pasi të... Veç a ke pa e rëndë shqiptarët, kur të nalet aeroplani, që çohen krejt hala pa u hapë shkallë. Po, po, po. A ke vrejt? Gjithë, gjithë, duke u shty, kot, sikur do iki, gjithë do zbresin. Unë pres. Po. Edhe ideja është ta që... Si ja bënin dikur me kuaj me kështu? Me çka? Dikur që iknin me kuaj në udhëtime. A? Me kuaj në udhëtime? Po, marë, që s'ka pas makina. Me karvan, Me karvan, s'kanë qenë këto rrugët sot, binin në shtigje më shkurt. Nuk e di, po. Për shembull edhe gjithmonë përleshjet e rëndë ndodhin në aeroplan. Buka me vete, vapa vap, për shembull, ha ja, udhëto tash i me. Sa herë që kam udhëtu gjithmonë u kap dikush në aeroplan. Kanë udhëtu se ja ku jemi ne sot. Jo çantën, jo në rrugën, jo ec. Me karroca, me gjona. A? Si shpirt. Me karroca, duke ikë nëpër male, nëpër vene. Po, po, ato kanë qenë pasanikët, dhe, se to pjesa tjetër. E, ça bënin? Me vra? Asi gjë. Kam? Po, Si? Në dokumentar, thoshte, që po të tregoj aty e rëndë që më parë janë marrë me jetën e njerëzve të thjeshtë. E gjeta i dokumentar që ishte marrë me jetën e njerëzve të thjeshtë, e kupton ca historianë kështu. E thonin që probabiliteti që në çdo fshat, në çdo town të vogël, e kështu ku ka pas një komunitet të vogël bujqesh, e kupton? Probabiliteti që një ose dy persona kanë lëviz për me kërku një diçka më të mirë, për me shku nëpër vene të tjera, është më shumë se 100%, thoshte, e kupton? Edhe gjithmonë ka pas lëvizje, prandaj kanë qenë edhe komunikimet më të thjeshta. Pastaj ato kanë pas plluma atëherë, Eli. Po, mirë, ajo, po mirë, më nuk do hypje ma i pllumit me, me udhëtu, unë them tjetër gjë, mundi, kur udhëton. Sillte keci mesazhin atëherë, dihet ajo, ku je shpirt. Telefoni, oh. wireless. Përpara që shënë konë, Send, rando, send nudes, pa lidhje me pllumin. Për shembull, këta të shtëpisë tem i kanë hala ato letrat e vogla. Me plluma. Me këto, me zog. Me njëri tjetrin. Që i shpërndajshim në postë në atë kohë. Mesazherët me njëri tjetrin. Që kanë ardhur turqit. Thuja ti të themi këti. Bëjmë lojën. Shiko, njerëzit kanë jetu bashkë, kush ka hik, e ka pa të ri, e ka pa është kthy I vjetër. kur ka qenë tu vdek. Po. Kështu që këto janë ikje pa Hasan kthim. Por, si kishte emrin? Hasan Porro. Kush bre tha për gjyshin e vet që sa, sa vite ka jetu jashtë të një orë. A, po. Po jo gjyshin e vet, është historia e Hasanit. A është gjyshi? Jo, mër, jo, gjyshi. A ke tregu për atë, po ke tregu edhe për Jo, Hasanin. Po Hasan Porta është tjetër. Ja, për ato jo, për gjyshin. E fort ajo, që erdi u kthy ai edhe prap. Si e kishin Ku harru. i shtëpia? Kjo. E pa më dhe pa harrën njëri këtu, a, ku penin fjallën, kush e tha, tek e tha. Për shembull që e kisha harru krejt që e ke thonë ti. E kanë llogarit ata. Ama në kokë më ka met që e kum ni, po se disha kush e ka thonë. Atje, Sa vjet i ke pas e rëndë? Kur ka vdekë? po vërtet sa hoqën atë nuk 20, 20. 18. se duket sikur, 18. ë? Këtë pra, Do më thonë, e ke pa veç njëherë n'jetë, apo a qysh? Jo, kam jetu me të. A, aha, pas ke jetu me mua të. s'bën sens, domethënë kjo Okej. gjëja. Se sa do muhabetet bësh, nuk e di. Ne u kënaqem me lërë të fakirit po rrim qafsh. Nona, Po, sa se, 96 vjeç. Qa, u deshte me bo misionin, dil qa jashtë, merre në një nga ato, aty, po Aty ishte mbyllim buka pra, lokalin. është një emision, ke ça të bësh. 5 vjet. Tash i këtu e kupton tani nga që Ama kështu tani ka Tjetër ka dëgju, ka pa Ama të gjitha. nesërmen e vazhdova, edhe pse mbaron fakira. Po pra, Qefit, revolucion. Notonte, 94. S'më pëlqen. Kemi qenë Krye fermerit dështu. poshtë specat. Po specat. Poshtë Shumë e bukur. kastravecat. Ta edhe me ju aty lezet shumë fare. Deri në 8 pa 10. Ishte Jo, si kena ngacë mo, si kena morë gjë. Jo, jo. Se ky ditën e parë mori super xhiro. atlete. Po, po, ky filloi me mu, ky. O, i mori të gjithë me që të u morë me Ozin, me të gjithë, edhe kur, o, Ylli, E vendos. u me nenën. Ylli, hajde një sekund, futu me nenën, se ky përtiste, ui, ui, Ylli, hajde një sekund, ha. Edhe ishte hallin tim që ti kisha se ishte Covid. Me Elinarën edhe Qa me ke? Erandin, qa ke? Nisi këtu. Pasha zotin s'di valla se kot pa lidhje. E di që kom bo gabim, se qysh me ja boja. po. E, Më do këtë pa të thonë që ka thonë nesër ko me dek. Avokat, ja. Avokat bërë. Oda avokatëve, kot pa lidhje fare. Iku veç. Po po them kështu si si Ajo fëmijë i mori vogël. a kupton? punën. Si fëmijë i vogël. Ah, valla s'di, kom bo gabim për zotin e po. Mori punën, ma hoqi pjatat. Si dhe Do hyri si në punë. thojshe se ishe. Yllin dëgjova. Ne, si Joni thoshe- isha të fol me të po E di, e di. Ma mori punën, vodhi pjatat. Fale i, Se po i s'di, shpjegoj i qa ndodhi. Se po i shpjegoj Elinarës. Po po e niva krejt. Kur more super vodi xhiro. pjatat. Që ne, o yll, a di se kom po. Me Elinarën me Randi çka ke? S'di, Ai, valla, s'di, pasha valla. zotin nga boba. Duket po aty bre. Plako po them e kap me të gjithë, me të gjithë, me qa, nuk di. Më vodhi pjatat, mori Ke parasysh kur është ajo motori me, me lastika ajo që nuk pushon pastaj që fillove po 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 po. He pike zes, thosha u me, me i marr. Me i bëj punë me u qa tjetri, se ne kush na dhjep në dorë, mua më plasni tepsit aty. Emisioni është Da, bojë të, kërë. Basta, Andrea, mu më da, kom vene da, ke që mini kjo në kushinë me më pengu. Ore boje, emisioni ishte kryengritje ndaj kryefermierit, apo kupton? Po jo, të shumë i morë marrë gjithë, e kupton? Ky Unë i mora që... Edhe të një thësha vallaj, s'di doli çka në bo. shteg yllit, a kupton gjithçka. Shumë e bukur. U çmen ylli, thosha. Po të nesërmen s'ta majti, mos i marrë emisioni, unë e vazhdova për qefin tim kryengritje. Me Ky këta po dyja, specat. me këta dyja qysh? Jo, basta, nuk është që s'ta majti, po unë nuk du më boj Uzën që shkruhet Tirana, I aty, tepër. thash, Këtu janë janë përmys qeveri, janë përmys sisteme. Që e më plak, A do s'ka m'japësh ndonjë gjë. rolin, o zotri? O, Problem nuk është roli. Role gjithë, a di që jemi gjithë në rol jemi. E di. Ditën që lindim, Po aty aty isha më në rol. A mund të ma japësh një rol në filmin tënd lutem? Po patjetër. Po jo shitës buke kështu Po jo. role Hajde deri në New York se ke Me që nuk e pa. Shiko, ku bëhet, kishin një, kishin qitë deshën një llogaritar. E kuptoj, kishin qitë lajmërim që do të marrim punë, edhe intervistojshin, po themi, merrshin intervistë. Hajde njoni, e pyetshin, pyetja vetme ishte sa bën një dhe një. E kupton? Pyesin shqiptar, dy më vlla. Faleminderit, nuk bën. Mori grekun e italionin e gjithë, mori një çifut në fund, hebre. Vjen ai, i tha, sa bën një dhe një, një sekond tha, ai të marr lapsin dhe letrën. E kupton? Mori lapsi i letrën, një plus një, baras dy, tha, urdhë. Ai e fitoi punën. Se budalla ma në mene i meq mi shkrun, apo? Po, po, jo me jo, edhe i A qysh? mençmi man men, se i mençmi nuk shkruan nga ato që s'ma men, e kupton? A kuptoj kush Po, po, ama mençmi kjo nga- fjalë veç o konë këtë në herë, se Po, pra, budallai Nuk është që man men, ka ekziston. pas alamet loje, po shive si janë frymzu budalli ma men, Edhe, e kupton? Po, ama kjo është, Që kjo pyet. është fjalë që o Jo, metë, s'është kur e ashtu. morët misionin, Të mësume i Po. kanë nga e kupton, i- duhet ishit ul minimumi Apo jo. gjysmë ore Po, të shtrosh 10 alternativa. Po problemi është jo se një, diferencë- Po. jo dy, jo tre. na nuk mëshim me kriju, qërem, na Po s'mëshim me normal, kriju edhe shumë del misione. Edhe Jo ishte shumë del bllaf. misione. Jo, me një mision, diskutu. më fal, gabova, unë e Ndryshe kur e gabova. thot Misionin që e kishim na nuk mëshim me e, Ashtu është. me bo shumë alternativa, Andrea. sepse Patjetër alternativa që po. kundër kryefermerit nuk ishin, Po, s'mëshim na me kriju po, super pra, alternativë. s'ka. Jo, janë Na u mënyra. dashke me kryefermerin, për shembull. Po, unë do isha edhe pak. Me qu shpinë lama, e ka kupton në një farë aspekti. Se Po jo, veç me krye fermerin, atëherë bishim mësy direkt. Personale me krye fermerin. Juve nuk po në gjutë fare ça thash, për ça fola unë fare, asë e kam, ti ishit komplet në vend tjetër. Unë thash, kur merr një gjë, ulesh e ne kemi për një detyrë, okej? Po Jep ti një variant. Po. E jep ti një variant dhe atë... Ha? Je kështu si shpo thotë je kena bo, je na ulë, e kena zërë mara po shuj. Jep ti, e, çko hapat, gjithë i Po, më diskutoni. lagi, po. Një, dy, Identik tre, hapat, katër, po, pesë, identik hapat. Po. Thot ai, thot ajo, themi prap alternativë. Identik atë kena bo. Po, ata Sa, kemi sa, sa A alternativa? theti, ajo tjetra ishte e bukur që bëtë sherrin bashkë, kështu që aty Po, u pra, bë. po, ajo- ato me hapa kena ecë. Po. Po, pra, po, me hapa mirë që keni ec, e kupto, po një alternativë është ajo. Që është një alternativë? Jo, jo. Një aksion. Diskutu 7 alternativa Juve, në aty. juve bot thjesht morët, e kupto, po unë them një, se Nuk një ishte dhe aq e thjeshtë më lake. Po s'më dëgjoj më valla, ishte aksioni, ishte po ai plako. Po sepse misioni Thy ishte po rregullat, ai, më pa lake. lidhje. Lake, ngëm, Ishte na u dash. pozicioni po ai. Po, po, Plake. nuk Dhe nuk ishte thyrje rregullash, e lexo, a e dëgjove në Prime si e lexova letrën? Fakirët nga sot nuk kanë rre, domethënë rregullat e Rregullat e fakirit fakirit bien bien nga poshtë. sot. Po. Poshtë. Nga ky moment. A kupton, nuk Ti ishte prapë se rregulla, valla, kuptove unë isha fjalën, njësoj me mos ju. u kap ke fjalën më, unë po të them. Stili juaj ishte thy rregulla. Pse? Jo, më lake. E kupton, merre shezlonin, fute atje, merre këtë, boj atje. Do më merre thënë thyrje këtë, rregullave. merre këtë. Ishte rebelim. Po kaq. Sipas teje. Rebelim. Sipas teje, E thyrje kuptoj, rregullave. Mos me ju lon me ju bo qef, sepse ju se E Randa, po meritoni. thu sipas teje ju se thyrje meritoni rregullave. Me nejt këtu dhe ne Shiko, sepse thyrje- meritoni me qenë Thyrje aty. rregullave e them në sensin që unë gjej kjo paketa, Po. e kupton është kështu. Dhe ti duhet ta shesësh te bosh, pa cigare. Kjo është një Jo, dhe e nuk- vet, më dëgjoj pak. E vetmja po gjë që pajtona. boni juve, hiqni cigaret, e mbyllni këtë dhe vazhdoni. Jo me Po lake. ngam, në po Jo, pajtona. Në aksion, momentin jo, që nuk ishte ajo rregullat e gjoja. fakirit bien poshtë ti pa dyshim që ki drejtën Po, pa, e ti- ne botë, kishim jo drejtën në atë për- aspektin për më kap, më Ne kishim më drejtën për shu ose diçka. mosbindje No, civile. Mosbindje Po, civile, po, kryengritje. Po, Mosbindje ore, civile. nuk e nuk po them këtë mor Po. burri dheut. Pse e kujtoni se se kuptoj unë këtë? Jo, unë po të kuptoj ku po do më dalë, se ti po thu O, më them, alternativa. gjere një rrugë, Po, alternativa do të pas. Kap gjona fut mrena, ajo shkon. Po nga, Për mendimin qysh? Po jo, se nga me çpak. Kishim mision Se ditor u- më dha me bo këtë detyrë sot. U dashke këtë ai detyrë më ardhë nesër, aty mrena. Po pra, Ai erdhë mrena për me Po lake, nxit ishim me misione fermerin. ditore më dha. Duhet bëjmë këtë tani, duhet bëjmë tjetrën pastaj. Okej. Dëgjoj, unë le që që më duhet më kot edhe unë ne po bëjmë muhabet. Po, nga me Më rëndë. them duhet kishit gjetë një mënyrë tjetër. Po, po neve na Që na të kishit na ecën mirë edhe ato. involve gjithë, sepse kjo nuk nuk ishte që Jo, ti pa, ke të po. njësoj. Kishim ne për me Ti po involve ngre gjithë, revoltën, të gjithë. revoltën, Da ishim do ta involve. ngre. Jo, të gjithë u përfshin në një mënyrë ose Po në përfshin tjetrën. kundër jush e plak. Po, Po, dhe ma ne mirë. duhet bonim rebelim, jo gjithë ferma. Më fal, kur thu revolucion, do të thotë që lind diçka nga aty dhe ti përfshin, merr edhe ata njerëz që janë mrena fermës, i bën që të kundërshtojnë atë njerëz, Fakirët pra do të bëhen hedhin re- sistemin. Do bëhet revolucioni fakirëve, jo revolucioni i fermës. Po. Ka Po miliona lake, gjona. kishim kishim mundësi me Për bota derisa të tjetrën, unë- por nuk ishte misioni. E kishim mundësinë se do uleshim me menu prapë edhe për atë tjetrën, më fort, por misioni ishte fakirët, dhe ishte revolucioni i fakirëve, revo- revolucioni i fukarejve. Ja atyne që nuk kanë, sepse ishin padrejtësisht aty. Okej. Dhe logjika edhe mu më qote, që sa e lexoja në dueli atë zarfin, logjika edhe mu më qoj që do ishin Ylli, Nena edhe unë. Dhe po prisja në kom me prit emrin tim. Logjika më burr, nuk është e vështirë me e menu më. Me e Po menu pra, po më ndryshe. thu gjë tjetër. më. Po më thu gjë tjetër. E kupton, nga ajo gjëja që them unë. Po jo, jo, ndoshta s'jam nga, unë i jo, qartë ki shumë që e t'jua drejtë, po na shpjegoj. nuk mujtë me Jo, me jo, gjetë Po them, alternativa tjera. Aksioni që zgjodhët ju vazhdoni me, e kupton, kjo Ishe Po është të nga veç limituar pak. në aksion. Aksioni Jo. do me thonë veprimet e juja, Po, nuk ishin, ishin të të besueshme. limituara. Po, I- nga- po nga ne pra veç pak. pastaj the e luajtet bukur pastaj me punën. Po. Mi pra, Shef, po. po, Për mu, për mu, e kupton se kur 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 e kapu unë, shiko, ju harroni një gjë që ne njihemi tash. Po. Ne dim shumë mirë ç'a bë ti, ç'a bë ai, ç'a Po, bë pra, po ai. ti se ve zemrën para trunit, a kupton se ti përdor trunin, e nuk e mendon me zemër. Edhe e gjete, pra ne ta nxorën edhe te video, që ti kishe thonë, unë duket që është mision. Vetëm ti kishe thonë, që duket. Po sepse bën mu më ja. Se të kishe thonë sigurt Se është s'kishe arsye pse ta Arsyeja merrje. pse edhe ne u. distancum në një farë forme nga ana për me u morë gjona, më the tash nga ty edhe nga Elinara, tregon shumë edhe nga krahu tjetër, apo kupton nga Po. ne, që që mos e kishim të menu me lake atë, se më, pa di sa më ofendon apo jo. Pse? Më të shmen fare, më Si të bu, se më ofendoj, duket po? sikur, më duket sikur, m- m- Si të më ofendoj? kujto, Në kohë. më duket sikur po më... më Jo, duket bre, po sikur na merr bo me për turp, shumë, si- si- na bo me shumë sene, mrena një dite dhe u dasht me u stëpu pak. Për këtë arsye. Na bom, thot ky për vete. a kupton? Për çka, po bom, Shiko, çdo bom, ke shumë e vërtet që bom. çdo formë, çdo mënyrë, Ejt, ka dalejt, ejt. çdo formë, çdo mënyrë, kur varet shumë nga kërkesa. Po, E kupton, kërkesa në qoftë se është të krijosh, të rebelohesh kundër kryefermerit, e kupton, ka 1001 lloje përshtatjesh, po. jo një. Lake, po të du këty një më valla, se në syrin tat ishte një ajo. Jo në syrin tim, aksioni është i njëjtë. Në syrin Dhe tat pastaj ishte çan një. vjen pasojat Në janë syrin tat ishte një. Ti nuk erdhe aty për shembull, ty vetëm atë natë erdhe aty afër. kështu. Unë e kom pas në plan, Ato kanë ardhur plot sene me gjithë bo tjera. Me morë vesh qa po ndodhë, si po ndodhë. Kupton, ne kishim gjitha të gjona, ne ndërkohë, ne ndronim Ti do këtë që ashtu se na ty s'kemi s'kemi përfshi absolutisht hiq. Edhe Edhe nuk pse më kemi përla, përfshi, për shembull, me ty Kam, se okej, diçka. Shiko, edhe Po. juve, edhe edhe ne Na i kemi përfshi Çka ka? tjerët. Ka i gjo, përfshish do kompromentosh i herë. E kupton? Hapi parë, kur e studio gjonat me i bo, do kompromentosh. Kush janë njerëzit që Po të e pa ti ke Andren. besim në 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 shumë po pra sepse a, Se Andrea shtini ata shkatje merr Po, jo. po. Se Tash i zuzoj qa me ndodh? dalë. Qa ndodh? Ndodh që gjithë kjo ky diskutim lindi nga që kur e merri punë me e bo, neve edhe sikur t'jetë kjo puna nga këtu ta morësh ta çosh këtu, e kupton, do menu 5 minuta Po. për me u organizu. Po po, ne e kena Sepse menu është gjithmonë, Po na e kemi çu deri në fund misionin, kështu Ne që kemi menu ka në pas. gjatë, po kena them, çu o, deri o yll, Po, kur po, po unë- të kuptoj. Ti unë po do me thonë që e diskutoj, kishe bo, po bëjmë e muhabet, kishe bo ma, nuk po- ma, ma, po të kuptoj. Ma Që interesant. ti- Ku është? Për shembull, ti, Brenda ti limitit, dish ku janë pikat e e e, Kemi pas shumë limite. e pikat e dobta të gjës. Ku janë? Po mirë, me- Jem ka të kuptoj, lutem, veç kemi tani. pas shumë limite. Më fal, tani të lutem. Se ti the, ti ja ja thoj që ja rripshe krahët e kalove mirë, e kalove me sukses e të janë duinat. Po, Për mendimin tim. Për mendimin tim. Ta thasha i pari. Shpërthimi. Masi u mor vesh që ishte mision. Shpërthimi i të katërve këtyre. Po. Që nuk po shumë duke shku te Plevica e gjë. Shpërthimi Po. i të katërve këtyre. Çfarë shpërthimi patën? Ishte Që s'patën Po shpërthim pse ai gari ka shpërthimi bënë. thuhet? Po plako, pse s'fillum prime ato ti je për ta bo këtë, për ta bo atë, të lutem, o lage, shpërthim më burr. Ama mos zvarr. jeni Në akumulim, shpërthim, i një gjë akumuluar. që s'ka vlerë. E kupton sepse Shpërthimi ç'a ndodh? s'ka Nuk i vlerë, bëhet jo, vlerë normal. kërkujt përveç se Po ishte shpërthim, Je ti ja, vlerë. po ngam veç pak, jo s'është vlerë. Po ti ja pa veç e shu Do me pa personi. anën pozitive të gjitha gjëra, po jo shpërthimi ishte tregues i qartë i një Që? inati të akumuluar Po, nga ai mrena mision që ne kishim. Po. Dhe sidomos kur u zbulu që ishte mision. Ai vite gënjetë thoshte kom pyet te Plevica kështu, më kanë thënë kështu, janë ato dënime individuale, të gjitha. Lënë më burr se ne lujtëm me faktin që ato mezi prisnin që ne t'u përjashtonin. Shumë e vërtet. Ti ja pa ve Andrea që Lujtëm shtul pi vetit aja tjetra e tjetra Por kjo. fakti që ne u distancum nga Esteri e ti dhe boni nga gati Elinara, ishte me valixhen me dëshirën ecë. e të treve ne. Esteri e boni gati valixhen për me ecë. Kaq. Nëse Esteri ka bë dy herë tjera. Jo, jo, pa e ka bo për misionin që ke ndaj saj që kishe padrejtësi në gjona vene vene. lidhje fare, por- Andueli që ishte tjetër. Por, të gjitha ato çfarë unë i kam thënë Kaçës, kanë qenë të vërteta. Shiko, është gjë tjetër të shfrytëzosh një mision me thonë gjonat e tuaja, është gjë tjetër të marrësh një mision edhe ta krijosh nga hiç. Me mision, pa mision. hiç. Me mision, pa mision. E kemi Liria e kriju. atij të misioni dhe pozita ku unë ndodhesh aty ishte se Fakiri nuk kishte rregulla. Po. Rregullat e Fakirit. Ram pra, poshtë. Pjesa tjetër, ja kom thonë si me mision, si pa mision. Edhe me atë rast, shfrytëzova dhe faktin që këto mezi prisnin që t'u përjashtoja. Kaq. Shumë e saktë. Ti e di që ja kom thonë, si me mision, si pa mision. Unë i thash atij thjesht, po të kishe zgjedh midis dyve, kishe zgjedh një njeriun tat, e kupton, do e kishe shumë më të lehtë menaxhimin, sepse duhet të mendosh. Faleminderit, jo. Faleminderit, rrofsh. Erand, don kafe? Jo, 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 thank you. Duhet ta kishe menu. Pse ta dha Agai ty këtë shans? Ça ça ke bo ti? Po këqyre, ma mirë që nuk e patëm edhe dikon tanë në Stina, për shkak Po se patjetër më na mirë që kish se qitë pati, për se po ta emisionin. kishit Plako pa. është, është libër i lexueshëm. Jo, po ta kishit pat një. Edhe kishim marrë tati- dënimin. Edhe ai do bënte misionin, do ishte i detyrum. Kush? Po patjetër. Ai edhe do ishte kriju. Po veç i shkon ma ndryshe pi neve. Libër i lexueshëm, libër i hapur o burr. E kish bo ma të Po kuptueshme. të ishte Andrea.